Gjurmat e gjakut në more janë dëshmi e dhunës e ushtruar ndaj 89 vjeçarit Çau Shehaj nga dy të rinj, që e rahan për vdekje pasi u futën në banes për ta vjedhur. Turp, shtri, ja pikat e gjakut që kanë kopë. I moshuari ndroi jetë në reanimacionin e spitalit të Fierit për pasoj të plagëve të rënda që kishte marrë. Familjarët thanë se ai ishte masakruar. E ka goditur në kokën në murt me gjak, rrobe të gjak. Ti që kishte fjetur datë, i kishin ngrisur këmishat. Çau Shehaj ishte në banes me bashkëshortën e smur, kur dy të rinjt e identifikuar si Ervi Salimi dhe Musa Gudo i hynë në banes. Me kërcënimin e armës i kërkuan parat që mbante në këtë kasafor të vjetër. Si pas dëshmive gjetën vetëm 50.000 lekë të vjetra, ndaj më pas e dhunuan burin e moshuar për vdekje. E vrau liku, hyri natën me mesnaz, i koti parat, pjesja dha parat. E qëlluan me tyt, ishin me maska. Familjarët dhe fëqinjët e bashkëshortëve të moshuar me fëmijët në emigrim, thonë se grabitje e tyre ishte rasti përsëritur dhe policia kishte dështuar për të zbuluar autorët. E kam dajo, është rasti i dytë dhe është i njëti person që ka bërë të njëtë një. Ervis Halimi dhe Musa Gudo u arestuan disa orë pas grabitjes që përfundoi në vrasje. Atyre ju gjetë edhe arma e zjarrit automatik me të cilin kërcënuan të moshuarit. Një 16-vjeçar ndërkohë do të hetohet në gjendje të lirë pasi nuk denoncoi krimin.